ti dhe Noizi dhe The Crown që u bashkon. Ne kemi një marrëveshje gentlemanësh, pavarësisht se jemi miq prej shumë kohësh. Noizi në fakt në këtë biznes është shumë modest, është shumë i tërhequr edhe pse është në zemër të gjës. Pse keni bërë këtë zgjedhje? Gjëja kryesore që Noizi bën tek The Crown është besoj fantastike. Çdo artist, çdo mik, çdo njeri i rëndësishëm që vjen në Tiranë përfundon si mysafir, si klient në The Crown. Pse hikin njerëzit nga Shqipëria? Shumë kthehen për të bërë sipërmarrje, po sipërmarrjet nuk bëhen vetëm dhe nuk bëhen vetëm me para. Secili nga shqiptarët duhet ta provojë një escape, një kulturë ndryshe. Besoj që Shqipëria sot jep mundësi pafund. Aq mundësi kemi sa po marrim edhe të huaj. Ka një shprehje italiane që thon "O fatto la gaveta". Ke ndier presionin e racizmit? Kur diçka shkon të keq, nuk ishte më faji i fationit, ishte faji i shqiptarit. Dhe ne ju kemi dhënë shumë më tepër motive për të na admiruar sa për të na parë me paragjykim. Është kthyer një trend në Shqipëri. Mendoj që është një ëndër që do zgjasë disa vite. Shpresoj mos ta prishin vet shqiptarët tan që jetojnë akoma jashtë, po ndjen krenar që janë shqiptar. Çfarë bën një restorant të dështoj? Një restorant duhet të ketë një koncept. Nuk mund të hapësh një restorant, okay, kam një vend sot, kam sa para, po blem sa mobilje të bukura edhe hajde të hap një restorant. Jeni të shtrenjtë juve? Aty është një eksperiencë kulinarie. Ne blejmë vetëm lëmën e parë që nga buka, ëmbëlsira dhe çdo gjë tjetër prodhohet tek ne. Je një nga emrat më premtues në fushën e hotelerisë dhe turizmit dhe ke bërë një nga gjërat më të bukura, një akademi për të trajnuar edhe njerëz të tjerë që kanë nisur një biznes në këtë fushë. Personat që vinë dhe që regjistrohen janë njerëz që janë në punë, pra që janë ose menaxher lokalesh ose pronar lokalesh. Keni fituar një çmim? Çmimin e kravatës së art. Kravatina d'oro është një çmim ekselence për shërbimin shumë të mirë të restoranteve në Itali. Bravo. Ne jemi vetëm një restorant që e kemi në Shqipëri. Jam shumë e kënaqur që jemi në këtë podcast, ndryshe sot do të flasim për një temë që unë kam vërtet shumë pasion, hotelerin dhe gastronomin. Jam këtu me Fatjon Selima, një emër shumë i njohur në fushën e hotelerisë dhe turizmit, ambasadori markës Alejandro Wine, drejton sot një nga kurorat e kryeqytetit në hoteleri dhe restorante, The Crown Tirana. Takimi juaj sot është shumë interesant e dipse sepse mua më rikujton në fakt fillesat ku morën flatra ëndrrat e mia, ka qenë Radio Kontakt vendi ku 12 vjeç kam folur për herë të parë në radio, në atë godinë ish redaksion e gazetës Rilindja Demokratike, po, që sot është hotel sot është dhe restorant The Crown. The Crown Tirana, po. Kështu që kemi një gjë të përbashkët që na lidh dhe neve do ta supozojmë këtë mjedis sikur jemi në një nga tavolinat e tua të këndshme aty duke shijuar mbase një afternoon tea, një nga traditat e ralla në kryeqytet që ofroni vetëm ju, kam përshtypjen. Besoj që ne e bëjmë mirë. Ka pasur impakt shumë të mirë në kryeqytet. Te e tregon edhe numri i vajzave që na vinë, është tepër i lartë për një nga vaktet e mira të The Crown-ës edhe afternoon tea që pëlqejet shumë, është në stilin londinez tipik me të ëmblat, me të kripurat, me çajin, me diversitet shumë të lartë dhe shumë të madh. Kështu që është një moment shumë i mirë i ditës për të kaluar mirë me shoqërinë, me partnerin, me dikë tjetër. Në cilën orë bësh kë ritual? Nga ora 4:30 deri në 6:30. Shumë vajza të bukura vijnë aty tek The Crown. Është një kënaqësi estetike kur shikon njerëz të bukur të qytetit. Përveç se janë të bukura, edhe zbukurohen për të ardhur tek ne. Domethënë, është një moment që kalojnë, harxojnë më shumë kohë para se të vinë sesa gjatë kohës që janë në The Crown. Përgatiten, bëhen si muza të bukura për të bërë atë pasarelën e bukur të The Crown. Ti dhe Noizi dhe The Crown që u bashkon. E dim që kemi një mbret të muzikës R&B and hip hop, edhe dim që i shkon shumë ajo kuror, një ushtohet një kuror tjetër juve të dyve, të cilën nuk e di nëse e ndani apo e çoni nga koka njëri te koka e tjetrit, e transferoni me zemërgjërsi. Besoj që secili ka kurorën e vet në profesionin e vet, Noizi është i paarritshëm. Besoj na kanë bashkuar pasioni për të bukurën, për gjërat e bukura, për inovacionin, për të bërë diçka ndryshe në kohë ndoshta edhe të ndryshme, edhe të njëjta. Njëkohësisht. E vlerësoj Noizën jo vetëm si artist, në fakt e vlerësoj edhe si sipërmarrës, se kam kuptuar që ai çdo gjë që bën e bën me shumë ambicie, e bën mirë. E ka këtë sensin e ekselencës. Kam vizituar dy restorantet e tij në Durrës dhe m'vjen mirë që kjo filozofi reflektohet edhe në këtë partnership që ju keni të dy. Ato vajzat e bukura që vinë atje vinë sepse janë fanse të Noizit apo vinë sepse janë fanse të tuat apo vinë se ju pëlqen shumë shërbimi dhe filozofia juaj? Ndoshta shumë vinë për Noizin nga backgroundi që ai ka, pastaj nga ana e ekselencës në shërbime, në gatim, në risi, në inovacion, në gastronomi, besoj që kam meritën time edhe unë patjetër, sepse u bën vite tashmë, gati mbi 20 vjet që merrem me gastronomi në nivele të mira, të larta, dhe jam munduar që kudo që kam qenë kam
pasur një qasje shumë të mirë të klientelës së mirë, ato që preferojnë gatimet e mira, shërbimin ekselent dhe edhe gjërat inovatore patjetër. Si është Noizi si supermarket? Është i vështirë? Është prezant aty me ty në vendimet kryesore? Beson dhe delegon dhe të kalon të leadershipin e menaxhimit të saj strukture, sepse ti në fakt, për ata që nuk të njojnë, je një nga emrat më premtues në fushën e hotelerisë dhe turizmit dhe ke bërë një nga gjërat më të bukura, një akademi për të trajnuar edhe njerëz të tjerë që kanë nisur një biznes në këtë fushë të këtij industrie apo janë në startup. Unë të falenderoj për fjalet shumë të mira, unë besoj që ne kemi një marrëveshje gentlemanësh, pavarësisht se jemi miq prej shumë kohësh. Patjetër që Noizi nuk është aktiv në drejtimin edhe Crown, në administrimin edhe Crown, ai është një shijues mjaft i mirë i kuzhinës dhe i shërbimit ton. Na frekuenton shpesh, por që pjesën më të madhe të gjitha gjërave patjetër që merrem unë me stafin, unë nuk jam vetëm, kam 50 veta staf. Dhe jemi në koherencë të plot. Në fakt kemi një filozofi afatgjatë, nuk është një biznes që ne kemi menduar vetëm për anën financiare, pra çfarë profiti do na japi, por e kemi menduar që të krijojmë një traditë në Tiranë, të sillim një restorant ekselence, një restorant shumë të mirë që të jetojë gjatë në kohë. E keni në vizion që të hapni një The Crown 2 në një zonë tjetër të Shqipërisë? Në jug, fakt, për shembull, jugu është shumë i lakmuar tani nga investitorët në fushën e hotelerisë. Është, kemi pas edhe oferta, në fakt, kemi pas edhe bashkëbisedime me ndërtues që duan ta kenë The Crown si brand në brenda resorteve tyre. Unë mendoj që jemi pak shpejt. Domethënë The Crown s'ka mbushur akoma 2 vjet, pavarësisht se ka bërë gjëra të mëdha. Ëndra ime e madhe personale është që The Crown të shpërndahet në dy kryeqytete tjera që unë i dua shumë, që është Prishtina dhe Shkupi. Kjo është ëndra ime e madhe, se kur do realizohet, nuk e di akoma. Një restaurant fine dining në një vend turistik është pak edhe e rrezikshme si lëvizje, po edhe e vështirë për të kuptuar nga klientët. Klientët në pushime, përgjithsisht, kanë buxhete të caktuara, kanë limite në buxhete, kanë shumë problematika të cilat nuk i përshtatet një restaurant fine dining në Bregdet akoma. Ndoshta duke marrë shembull vende të tjera të Ballkanit, ndoshta Greqinë, ndoshta Malinezi, që kanë zona të dedikuar dhe të caktuara për këtë lloj klientele që na përshtatet ne dhe botkuptimit ton të bërit restorant të mirë, do jemi besoj të parat që do jemi prezent në ambiente të tilla. Sipas ministres Kumbaro, në fund të 2023-shit rezultojnë 10 milion turistë në Shqipëri. Është një shifër breslënse, ëh? Nuk e di se çfarë mund të më thuash për fushën e turizmit dhe të ardhmen e saj në Shqipëri. Tirana, por edhe jugu, edhe zonat të tjera që premtojnë malet e Shqipërisë, zonat termale të Shqipërisë. 10 milion turist në Shqipërinë tonë të mrekullueshme është sa tre fishi i banorëve rezident, kështu që unë mendoj që është një emocion, sidomos për ne që merremi me këtë industri, është një përgjegjësi shumë e madhe. Ne posaçërisht për këtë punë, posaçërisht edhe për nevojat personale që kemi, kemi mbi një vit që kemi hapur The Crown Hospitality Academy, që është një akademi gjithmonë ekselence që ne bëjmë trajnime dhe kurse për menaxher të mirëfill të F&B-s, food and beverage managers. Ka rezultuar shumë e mirë, ka kërkesë, përgjithsisht personat që vinë dhe që regjistrohen janë njerëz që janë në punë, pra që janë ose menaxher lokalesh ose pronar lokalesh. Menaxherët normalisht për t'i bërë një upgrade vetes edhe për të pasur më shumë njohuri në lidhje me nivelin e lartë të restoranteve, ndërsa pronarët për të ditur çfarë t'ju kërkojnë menaxherëve tyre. Pra ju menaxhoni stafin tuaj, e trajnoni vazhdimisht për dhënë shërbim të shkëlqyer, po kujdeseni edhe për konkurrencën, edhe pse ka mund të ketë një konflikt interesi këtu. Shumë e bukur kjo. Është një shprehje që thotë një qiri kur ndez një qiri tjetër, asgjë nuk e gjen. Flaka shpërndahet, shumë bukur. Kështu shpërndahet drita dhe dituria dhe kjo është fantastike që ti e përçon këtë gjë, këtë know-how që ke. Këtë mundoj të bëj edhe unë pak sot me platformat e mia. Ndaj ti je këtu sot për të dhënë një z më shumë në këtë fushë. Të falenderoj. Unë mendoj që në 4-5 vitet e fundit, unë personalisht, në bashkëpunim me Alejandron, kemi bërë mbi 240 trajnime për shërbimin e verës dhe me atë rast edhe për shërbimin në sallë në përgjithësi, që do të thotë është një portofolio shumë i mirë, ku shumë prej tyre janë edhe konkurent direkt mit, apo të biznesit që unë përfaqësoj, por që për mua, të jemi sinqert, nuk ekziston xhelozia profesionale direkte. Mundohem që të jem mbi palët, mundohem që biznesi im të jetë njësoj si të tjerë dhe ta ngrejmë të gjithë bashk shërbimin,
mos kemi ankesa nga këto 10 milion apo 12 apo 13 që do jenë vitin e ardhshëm, por të kalojnë mirë, të shpërndajnë fjalën e mirë që në Shqipëri realisht konsumohet një ushqim shumë i mirë, kemi një traditë shumë mirë kulinarie, por që të kemi edhe një shërbim të mirë, me njerëz trajnuar që dinë bëjnë një mikpritje të mirë, që dinë ti përcjellin dhe të lënë një shije të mirë tek ato turistë që patjetër do flasin mirë ose keq për ne, gjithmonë varet nga ne patjetër. Më pëlqen shumë kjo që bën, që jep kontribut jo vetëm për atë që ndodh brenda derës së biznesit apo shtëpisë tënde, por për industrinë, duke e parë si një të tërë dhe duke e parë në sensin makro të Shqipërisë, e cila ka nevojë të instalojë një imazh shumë të mirë. Jemi neve gati në fakt për të pritur një val tjetër turistësh, sepse më duket sikur jemi shumë atraktiv, po pak të përgatitur. Ka një emigracion social të njerëzve në fushën e shërbimeve, në sektori i shërbimeve vuan, shumë njerëz vazhdojnë dhe kërkojnë punë jashtë vendit, gjë që ka sjellë një krizë. Pse hikin njerëzit nga Shqipëria? Shumë kthehen për të bërë sipërmarrje, po sipërmarrjet nuk bëhen vetëm dhe nuk bëhen vetëm me para, bëhen me njerëz. Dhe shumë njerëz ikin për një mundësi më të mirë. Unë mendoj që secili nga shqiptarët duhet ta provojë një escape, një të dalur jashtë, një kulturë ndryshe, një informacion ndryshe. Unë vetë kam jetuar shumë vite jashtë, jam kthyer dhe ja u kam thënë shpesh miqve të mi në Portavolina që një nga ditët më të lumturat jetës time ka qenë ajo bileta e fundit që preva që u ktheva definitivisht të jetoj në Shqipëri. Mbas shumë vitesh thash do kthehem në Shqipëri, do investohem pa bazat sigurta, pak me atë sedrën që ne shqiptarët e kemi, sepse pyetja e parë që të bëjnë kur kthehesh përgjithsisht është okay, ishe jashtë, çfarë bëre? Bëre para, bëre prona, bëre diçka tjetër? Unë jam munduar që emigracioni t'i marë kulturën e punës. Do më thënë, shumë vitin Itali, mendoj që më kanë ndryshuar si njeri në perceptimin që unë kam sot për punën. Besoj që po mos kisha jetuar në Itali, nuk do isha me këte karierë që kam sot, me këte qasi që kam sot, sepse ne vërtet mundohemi të jemi një vënd tashme europian e tjerë, por kemi një historik shumë vogël demokracie, kemi vetëm 30 vjetë. Sa vjeç ke shkuar në Itali? Dikute 23-4. Sa ke investuar ti në fakt në këtë profil që sot është kthyer në motivin tënd kryesor profesional të jetës? Në Itali kush jeton dhe kush ka jetuar e kupton që Italia ka të mira pa fund, që janë dielli, që është si në Tiranë, që është njerëzit që janë shumë solarë, shumë ikpritës, shumë dashur. Por Italia ka një problem tjetër që është punë dhe vetëm punë. Do të thonë, unë në një periudhë të madhe të jetës së tim në Itali kam bërë gjithmonë dy punë. Dhe koha ime e lirë ishte vetëm një ditë në javë, duke i kombinuar të dyja punës që ta kisha të gjithë ditën të lirë. Është e lodhshme nga ky aspekt, por që unë jam munduar realisht ta shfrytëzoj në mënyrë maksimale për pjesën time të përgatitjes nga ana e profesionit që kur të vinë në Shqipëri të kem atë qasjen time dhe t'i bëj gjërat mirë, t'i bëj gjërat papërtuar, pa menduar se sa do paguem nëse do isha i punësuar diku tjetër, apo sa do fitoj kur do kem biznesin. Mendoj që të gjithë ne, sidomos në industrinë tonë, duhet punojmë shumë për brendin, si për brendin personal, ashtu edhe biznesit. Në momentin që mundohesh dhe krijon një emër të mirë, krijon një qasje të mirë nga njerëzit për atë që ti bën, pastaj është shumë e thjeshtë. Besoj që Shqipëria sot jep mundësi pafund. Është vendi me më shumë mundësi, aq mundësi kemi sa po marrim edhe tuaj. Un kam marr Filipinas së fundmi në restorant, do thotë që vende vakante ka, do thotë që punë ka, do thotë që edhe pagat janë afruar të paktën në Ballkanin. Nuk është se kemi ndonjë diferencë shumë të madhe me jugun e Italisë apo me Greqinë, të paktën në sektorin që un flas, por ato njerëz janë profesionistë, ato që duan të paguhen si drejtor në momentet që fillojnë një profesion nuk e gjen në asnjë vend botës, por ato që duan realisht të investohen, të mësojnë, të studiojnë, të marrin eksperiencë, patjetër që edhe pagesat janë bërë është e garantuar që njësoj me jugun e Italisë dhe me Greqinë, patjetër që po. Uroj sa më shumë djem dhe vajza si ty të talentuar që kanë bërë eksperiencën e tyre të parë në një vend të huaj, në profesionet respektive, të kthehen dhe ta bëjnë këtë vend një Shqipëri më të mirë. Ka një shprehje italiane që thon "O fatto la gaveta". Nuk e di çfarë është një sakrificë e madhe apo një moment melankolik në gjithë rrugtimin tënd në Itali, drejtëndërs për të bërë ky që e bërë sot. Gjatë kohës që jetoja në Itali, isha gjithmonë pothuajse gjithë periudhën kam qenë një nga personat kryesorë të restorantit.
normalisht pas disa kohë që mora experience, dhe ajo që ndjeja unë është kjo, që në momentin kur gjithçka shkonte mirë, merita ishte e ndrimit papës, merita ishte e kohës mirë, merita ishte e avionave të lirë, çdo lloj merite të mundshme përveç personit që po punon mirë për të arritur rezultate edhe financiare, po edhe në numra në përgjithësi të turistëve. E ke ndier presionin e racizmit? Patjetër. Dhe kur diçka shkon të keq, pavarësisht se ato më donin shumë dhe më duan akoma, kam një marrëdhënie fantastike me ish bashkëpunëtorët e mi në Itali, kur diçka shkon të keq, nuk ishte më faji i Fationit, ishte faji i shqiptarit. Dhe mua kjo më shqetësonte. Dhe kjo ka qenë një nga arsyet kryesore që unë vendosa të lë Italinë përfundimisht për të rikthyer pastaj si një italianofon shumë i theksuar dhe për ta admiruar si turist, por për të jetuar e ndjejat. Më besoj që e ndjeja dhe ndjehet kjo gjëja që ato në fund të ditës nuk e pranojnë dot suksesin e një njeriu që nuk është italian në rrënjë. Por e ndjen sot që kjo histori ka ndryshuar sepse ka më shumë admirim sa diskriminim dhe ne ju kemi dhënë shumë më tepër motive për të na admiruar sa për të na parë me paragjykim. Dhe këtë e ka bërë vetëm ambicia e njerëzve që kanë dashur të cilin një fytyrë tjetër të shqiptarëve nëpër botë. Kam një mbes që po flisja para ca ditësh, jeton ka lindur në Itali. Dhe më tha një gjë shumë bukur. Deri para shumë kohësh tha unë e kisha probleme edhe në shkollë, të thoja që jam shqiptare sepse ajo normalisht lindur në Itali, ndjehet italiane. Ky breziri sidomos nuk e kanë atë dashurinë që kemi deri tek Brezili. Dhe herën e fundit që fola në telefon po ndjehej shumë krenare. Që ishte shqiptare sepse tha, më ka ndryshuar qasja në rrugë, në punë. Sapo e marrin vesh që jam shqiptare, nuk më shohin më me atë syrin që më kanë parë dikur. Por vinë dhe më pyesin, "Ore, kjo Shqipëria që është bërë kaq virale. Çfarë gjëra është mira ka? Çfarë mund vizitojmë? Kur mund shkojmë? Kur është periudha më e mirë? Restorantet, kuzhina, hoteleria, lumenjtë, detet." Është kthyer një trend Shqipëria, është kthyer një trend shumë të bukur. Mendoj që është një ëndër që do zgjasi disa vite. Shpresoj mos ta prishim vetë këtë ëndër, mos të vetë zgjohemi me problematika që mund të hasin turistët, por përgjithsisht është kthyer një trend shumë bukur dhe njerëzit shqiptarët tan që jetojnë akoma jashtë po ndjehen krenar që janë shqiptar. Edhe pse unë besoj dhe shpresoj fort që shumë nga ato do kthehen, do investohen në Shqipëri, edhe dijet, edhe pasurinë, edhe çdo gjë tjetër. Sot Shqipëria vërtet ofron mundësi që të shfaqesh çdo lloj talenti të mundshëm, sakrificat dhe eksperiencën që kanë marrë atje të vinë, ta shpalosin dhe të marrin ato frytet në Shqipëri duke u ndjer rehat në tokën e tyre. Shteti çfarë politikash ka për hotelerinë dhe turizmin? Politikat fiskale, ka politika lehtësuese për startupet në këtë fushë? Shteti momentalisht, unë të jemi sinqert, jam goxha i kënaqur. Do të thonë që nga përqindja në hoteleri që është ulur për hotelet e luksit. Cila përqindje? 6% kanë hotelet të VSH-n, ndërsa pjesa restoranteve kanë 20%. Do doja shumë që të shkonin të dyja tek 15%, që do ishin më rahat se nuk do bënim dy pal dokumenta. Po të kishe mundësinë të ishe pjesë e një politike që do lehtësonte të gjithë restoratorët dhe të gjithë ata që bëjnë hoteleri në Shqipëri. Çfarë do të imponoje Ministrisë Turizmit? Unë ja kam kërkuar, nuk është se nuk e kam, domodin në një takim që patëm me disa faktorë të hotelerisë, ja kemi kërkuar këto gjërat, që të VSH-n ta bëjmë të unifikuar për të dyja, edhe për restoranin dhe për hotelin. Po merret parasysh, besoj, e mbajtën shënim të paktën, kjo është gjë pozitive. Ka ndonjë standard tjetër që nuk varet nga sipërmarrësit, po varet nga institucionet, që duhet të ndodhi për ta përsosur pak nivelin e shërbimit, po dhe lehtësinë në mënyrën se si ju funksiononi në këtë sektor. Duhet një zë aty dhe ti e ke këtë zë, ke mundësinë ta thuash për gjithë ata që janë në industri si ty. Kam dy gjëra në fakt që do doja që të ndryshonin, përveç taksave, është pjesa e lehtësimit të procedurave të marrjes së punonjësve nga jashtë. Do ishte shumë e mirë një bashkëpunim edhe një marrëveshje qoftë me Kosovën. Kosova ka shumë të rinj, tashmë ju kanë hapur vizat dhe mund të kenë dyert hapura në gjithë Europën, por unë besoj që do ishin shumë komod të punonin në Tiranë dhe të punonin në Shqipëri. Lehtësimi i procedurave të rezidencës edhe të marrjes dokumentave për shtetasit, por gjithashtu edhe të shteteve tjera. Domethënë zgjat si procedurë edhe marrja e punonjësve nga vendet aziatike, zgjat si procedurë dhe kushton. Domethënë marrja e një
personi, një punojësi nga Filipinet, po themi, apo nga Tajlanda, apo diku tjetër, kushton gati me dokumenta, me bileta, me kushton gati 3000 euro për një person, që unë mendoj që është goxha. Mendoj tani thash, sistemi e kurudhor, nuk është për shumë një gjë që mungon në Shqipëri, që duhet një sistem e kurudhor se Zvicra është kaq e vogël sa neve dhe mund t'i biesh për qark me tren, nuk do bënte kjo bashkimin e qyteteve dhe do të vinte periferia në qendër. E kërkojmë të mirën e qiell kur e kemi në tokë. Logjistika patjetër që faciliton edhe i bën më thjeshta gjërat. Unë mendoj që jam pak i prekur me veten edhe me shtetin tim që akoma jemi besoj i vetmi shtet në Europë që s'kemi e kurudha ose i kemi fosile të lëna para shumë vitesh. Di dhe kam dëgjuar që projektet po ecin, projektet janë të miratuara, do kemi besoj një lind par të hekurudës Durrës, Rinas, Tiranë dhe viceversa. Kam dëgjuar që do jetë edhe një tren buz Drinit që do kalojë në tropojën time dhe do përfundojë në Kosovë, që do jetë ëndra ime më e madhe. Domethënë imagjinoje një udhtim atë trenin kur bie bor mbi liçenin e Komanit. Ngelëm duke parë Zvicrën, të shohim një tren që kalon në Komanë. Ne kemi një Zvicër këtu brenda. E kemi. Kemi dhe detin se Zvicra nuk e ka detin. Ne kemi çdo gjë. Ne kemi njerëz më të mirë. Ne jemi edhe si njerëz më të mirë. Zvicra, un kam qenë që kam bërë një mini shkollë atje dhe njerëzit atje janë të ftohtë, ndërsa ne jemi shumë solar, shumë të pritshëm, shumë dashur me njëri tjetrin dhe me tuaj, sidomos jemi dy fish më të dashur. Kështu që edhe anën e infrastrukturës duhet ta përmirësojmë, sepse Zoti na ka dhënë shumë gjëra të bukura në të shtetin tonë. Unë e kam ditur qysh në krye të herës kur të kam takuar për herë të parë që ke qenë në një partnership me Noizin, një personazh shumë i ndjekur, shumë i duartrokitur, edhe në çdo vend të botës, nëse do kishim një personazh të këtij kalibri në drejtim të famës edhe suksesit në fushën e artit, siç e ka bërë ai, do ta përdornim si imazh, si testimonial për të gjeneruar më shumë fansa edhe në biznesin që ju ndani bashkë. Keni bërë një zgjedhje tjetër. Noizi në fakt në këtë biznes është shumë modest, është shumë i tërhequr edhe pse është në zemër të gjës. Pse keni bërë këtë zgjedhje apo është çështje audienca që ai si këngëtar ndiqet nga të tjerë dhe ju doni një target tjetër mbas aty? Gjëja kryesore që Noizi bën tek The Crown është besoj fantastike. Çdo artist, çdo mik, çdo njerëz i rëndësishëm që vjen Tiranë përfundon si mysafir, si klient në The Crown. Kështu që kjo është më shumë se sa mjaftueshëm çfarë ai bën për The Crown. Më besoj që ne jemi një restorant që po të hysh në hollin, besoj e ke parë kur i ke kaluar në hyrën kryesore, un kam shumë foto të njerëzve shumë të famshëm, edhe të arenës ndërkombëtare, por edhe shqiptarë që kanë qenë në The Crown dhe un me krenari mbaj aty. Nuk e di nëse e ke parasysh një film të Catherine Zeta-Jones në rolin e kuzhinierës. Ajo shkonte çdo mëngjes në orën 5 ose 6 mëngjesit në merkatën e peshkut, edhe merrte peshkun më të freskët që ishte aty. Nëse dikush mërzitej se nuk ishte pjekur siç duhet mishi, ajo shqetësoi më shumë se edhe vet klienti. Keni ju një shef të çmendur aty tek The Crown Restaurant? Këta shefat janë një sekret shumë i madh për suksesin. Ne jemi të gjithë të çmendur pas perfeksionit. E kam parë filmin, Biles Cobza të filmin shpesherë ja dërgoj shefit kur e shoh në një moment që është i agjituar. Besoj që një shef që nuk ka këtë lloj impulsiviteti, këtë lloj dëshire për të bërë mirë, nuk duhet ta bëj atë profesion. Ka momente që shefi eskalon me vetveten apo edhe me stafin, por ne mundohemi të ruajmë ato parametrat e ekselencës që folën fillim dhe asgjë para kuintave, çdo gjë pas kuintave, çdo gjë në mbledhje stafi, çdo gjë në mbledhje tona të bordit drejtues. Është shqiptar apo jo? Shefi po, unë dua ta përshëndes Albin, fakt, jam shumë i lumtur që e kemi. Albi ka qenë sous-chef apo i dyti mbas shefit kryesor në Belgjik, në një restorant me 2 Michelin. Në një restorant shumë të rëndësishëm të një shefi shumë të rëndësishëm. Unë jam shumë e fat dhe i gjithë stafi im që bashkëpunojmë dhe që kemi një djalë shumë premtues dhe shumë profesionist në atë që bën. Ndodh një fenomen tjetër fation që restorantet e kanë ndonjëherë jetën shumë të shkurtër, njerëzit mësohen shpejt dhe duan një gjë të re, edhe dështojnë gjatë rrugës. Çfarë bën një restorant të dështojë? Në fakt, shumë restorante që mbyllen, unë mendoj, faktor kryesor apo një nga faktorët kryesor është personat që i hapin këto restorante ndoshta nuk janë të industrisë. Dhe është shumë e vështirë që një person që nuk vjen nga industria e restoranteve, sado para të hedhë, sado të bukur ta bëj, në momentin që nuk ka një urit e duhur për të menaxhuar një restorant mirë, për të nxjerrë ato kostot në mënyrën e duhur, për të nxjerrur një ofertë
të mirë për klientët, apo që në gjenezë, që në koncept. Një restorant duhet të ketë një koncept. Nuk mund të hapësh një restorant, okay, kam një vend sot, kam sa para, okay, të problem sa mobilje të bukura, edhe hajde të hap një restorant. Unë nuk e mendoj kështu, unë mendoj që është një filozofi shumë e mirë menduar, që të bën të rezistosh në kohë, të bën të krijosh një klientel fikse, afatgjatë dhe që të jetë edhe rentabël nga ana financiare patjetër, por që mbasi krijon brendin. Jeni të shtrenjtë juve? Unë mendoj që nuk jemi të shtrenjtë. Kush është targeti i klientelës? Targeti jonë i klientelës janë njerëz të një niveli të caktuar ekonomik, patjetër, por më e rëndësishme është që ne duam dhe ne kemi shumë qytetar, njerëz që e njohin shumë mirë kuzhinën, që e dinë çfarë do thotë një kuzhinë fine dining. Pra nuk vjen aty për një vakt të shpejtë dhe po largohem, aty është një eksperiencë kulinarie. Çdo produkt që ne kemi prodhohet në The Crown, ne blejmë vetëm lëndën e parë që nga buka, ëmbëlsira dhe çdo gjë tjetër prodhohet tek ne. Kemi më shumë vajza apo djem në staf? Momentalisht kemi më shumë djem. Por vajzat i mbajmë shumë mirë dhe shumë e hatër. Djemt në këtë industrinë tonë janë më praktik. Cila është ëndra jote më e madhe në këtë fushë? Ëndra ime më e madhe, unë e kam shprehur shpesh edhe në tavolina miq. Ëndra ime më e madhe në fakt është që jo vetëm restoranti im, po kushdo në Shqipëri, të fillojmë të hymë në këto guida ndërkombëtare, që ne të konsiderohemi një target edhe për kulinarinë në nivelit lartë. Mos të kemi vetëm turistë që duan shpenzojnë pak, sepse kanë dëgjuar që në Shqipëri shpenzohet pak, mos kemi vetëm turistë që vinë për të vizituar Bregdetin, por të kemi turistë që vinë edhe për anën e gastronomisë që ne kemi. Në dijenin time nuk kemi ende në Shqipëri një restorant me një stela Michelin të paktën. S'po themi 2 dhe 3. Nuk e di nëse kemi shef, se ndonjëherë ka yllin restoranti, ndonjëherë ka yllin shefi. E synoni këtë gjë dhe pse nuk kemi ende në Shqipëri me këtë kulinari fantastike që kemi në këtë vend dhe me shefa shumë të mirë që kanë punuar jashtë e janë kthyer dhe nuk e ka arritur askush këtë standard ende? Çfarë na pengon? Shqipëria nuk është në hartën e yjeve Michelin. Është përgjigja zyrtare që unë kam marrë kur i kam kontaktuar. Ju duket akoma një treg i vogël, ndoshta pas këtij viti me këtë boom turistik që kemi pasur do interesohen më gjatë dhe ndoshta do na trokasin nder. Është një në fakt një marrëdhënie që duhet ta ketë edhe ministria bashkë me ato, e kemi folur edhe në tavolina me ministrin. Cili është interesi i Michelin Star Map që të ketë një shtet të ri dhe cili është interesi i Shqipërisë që tjetë në këtë hartë, një restoranti që ta ketë këtë yllë për ata që nuk kanë informacion? Po interesi atyre është pa tjetër, sepse që kur linë një organizat apo një dikush që jep disa premje, disa çmime, do të zjerohet sa më shumë edhe për shkak audiencë dhe për shkak përfitimesh marketingu. Ndërsa interesi jonë është... Po duket si kur ata nuk e kanë qëllimi thjesht komercial, pra se po t'ishte vetëm për para, duhet ta kishin rëmbyer Shqipërinë dhe duhet kishin vendosur vulën aty në disa restorante. Duket sikur është më shumë një standard cilësia absolute, ekselence që ata e dyshojnë. Mundohen ta mbajnë, por unë di që janë 5-6 restorante në Shqipëri që mund ta meritonin një yll Michelin të paktën. Çfarë duhet të bënit juve si restorant? Juve të 6, se ti do të jesh në top 5, besoj në këtë ambicie. Çfarë duhet të bëni? Faleminderit. Unë mendoj që ne të paktën si koncept kemi lindur për të qenë një restorant stelato. Që në gjenezë. Mm-hmm. Kjo është qëllimi jonë dhe puna jonë e përditshme. Ne të gjithë bashkë duhet të mblidhemi, të lobojmë shpesh që ato të na vinë, të paktën të na vizitojnë dhe të na japin edhe defekte që ne kemi që ne t'i përmirësojmë. Interesi i Shqipërisë është që tërheq më shumë klientel të një niveli pak më të lartë edhe ekonomik edhe intelektual. Interesi personal i secilit që ka një restorant pastaj me një yll apo me më shumë është që klientel më e përzjedhur, çmime më të larta, klientel e sigurt për gjatë gjithë vitit. Ne në fakt edhe tani kemi rezervime që na bën 8 muaj para, un kam rezervime tani për 2025. Sa bukur. Rating si u del në Booking? 9.3. O, shkëlqyshëm. 9.3, un nuk jam i kënaqur shumë, por jemi në momentin që ti je në platformat online, jo gjithkush është korrekt, jo gjithkush është dashamirës me atë që ka parë dhe që ka me eksperiencën që ka kaluar, kështu që ka review negative të qëllimshme që bëhen vetëm për të prerë rrugën atij që është i suksesshëm, se e di atë shprehjen që thotë bari tjetrit është gjithmonë më jeshil, edhe se lë atë komshiun që të flejë gjumë i qetë. Ka gjithmonë ka review negative, nuk e di, shpesh vijnë edhe nga klientë të rastishëm që mërziten ndoshta edhe me taksistin që i sjell deri në hotel, pastaj ka të tjerë që mund vinë edhe nga konkurenca, ndoshta jo tek ne, po diku tjetër.
Por në fillim mërzitesha shumë, të jemi sinqert, tani e marr më me sportivitet, mendoj që je edhe më kredibël edhe te klientët që i lexojnë këto review, sepse po i patë gjitha të mira, pastaj mund mendohet që ti i bën vetë, edhe pse në booking është e pamundur ti bësh vetë, sepse në booking duhet të kesh rezervuar, të kesh qëndruar, të kesh pasur këtë eksperiencë në institucion dhe pastaj ti jesh larguar. Më duket sikur mungojnë travel bloggerat dhe food bloggerat në Shqipëri. Ata që kanë bërë një shkollë dhe kanë një formim caktuar për dhënë një opinion për atë që ofrojnë ata që janë shkolluar si puna jota, apo si puna i shefi që ka argjuar shumë orë jetës ti për ta bërë atë punën që bën. Janë disa, mendoj që duhet ketë më shumë, mendoj që duhet jenë pak më profesionist në atë që bëjnë, dhe të kenë edhe studiuar ndoshta mbi ushqimin, mbi shërbimin dhe mbi gjithçka tjetër që t'japin një opinion të saktë mbi eksperiencën që ato kanë kaluar në atë biznes. Në një vizitë fundit që kam bërë në Lange, ishte një vizitë në vinjat edhe në vreshtat e veriut Italisë, më tha njëri nga prodhuesit e verës që neve këtu për këtë opinion making që ti na kërkon, kemi gjithmonë gazetarë që janë të profilizuar vetëm për verërat. Siç në një hotel ku kam qëndruar, travel bloggerat kanë një lloj standardi, jo çdo kush i pëlqen hoteleria dhe pushimet, të cilat na pëlqejnë të gjithëve, mund vi dhe të vlerësoj punën e dikujt që asudato, thon italianët. Ka derdhur shumë djersë për të arritur aty. Kështu më pëlqen që kualifikimi njerëzve që vlerësojnë, siç në art na mungojnë këta kritikët e vërtetë të artit, sot gjithkush ka të drejtën të thotë diçka. Jemi, në fakt, jemi target i opinioneve shpeshherë edhe të pafiltruara edhe edhe jo profesionale. Kështu që shpresoj në të ardhmen të kemi pak më shumë edhe nga gazetaria që merren specifikisht me secilën deg, sidomos me ushqimin edhe me shërbimin është tetë rëndësishme. Ata që duan bëjnë diçka inovatore, që duan të merren me një profesion të ri, i cili i garanton të ardhurat apo dhe shumë kënaqësi se të merresh gjithë ditën me gjykimin e verës, gastronomisë dhe hotelit, mua më duket një fantazi shumë e bukur për të rinj që nuk kanë fantazi dhe ide, të investohen dhe ta bëjnë këtë punë, se ju keni nevojë për ta, po dhe ata për ju. Në fakt në fund ditës ajo është edhe një kënaqësi sepse do shëtisësh do të ndrosh disa destinacione duke shijuar verë të mirë, duke ngrënë ushqim mirë, duke pasur një shërbim mirë, kështu që është edhe punë pak edhe fan edhe punë. Keni fituar një çmim? Çmimin e kravatës art. Çfarë do thot për ju ky çmim? Kravatino d'oro është një nga çmimet më të rëndësishme për sallën, se ne gjithmonë përgjithsisht merremi shumë me kuzhinën, por është salla një pjesë tjetër shumë e rëndësishme e restorantit. Kravatino d'oro është një çmim ekselence për shërbimin shumë të mirë të restoranteve në Itali. Bravo. Ne jemi vetëm një restorant që e kemi në Shqipëri. Pjata më e mirë tek juve cila është? Dëgjoj, unë do ta ndaja në dy. Kemi foie gras, që është një pjatë mitike tek ne që në momentin e hapjes dhe ka e preferuar alketës gjithashtu. Kemi gjithashtu dhe tasting menu që nuk është një pjatë, por është e gjithë eksperienca që klienti merr tek ne, janë 11 portatat në përgjithësi, ku 7 janë pjatat plota, pastaj pjesa tjetër pralina, gjithë eksperienca që kalon. Është bestseller tek ne, është menuja më e shitur, menuja më e pëlqyer dhe menuja më e kritikuar në sensin e mirë, si për mirë, si për keq. Ne atë kemi si cavallo di battaglia, që thotë italiani, që me atë prezentohemi shumë mirë. Si mund ta zbulim veten tonë sensuale përmes ushqimit dhe si mund ta përgatisim nëpërmjet zgjedhjeve sensuale të kulinarisë një dark romantike? Me një menu të pasur me peshkë, krudo ndoshta, me shoqëruar patjetër me një verë apo me një shampanjë të mirë, në një vend pak a shumë intim, me një muzikë të mirë në fond, ndriçim të ulët dhe jemi gati për show. Për romans. Dhe një tortino al çokolato në fund, lutem. Tortino al çokolato unë ndoshta nuk i preferoj vetë dhe nuk doja u sugjeroja shpesh, do preferoja diçka me fruta, ndoshta një tort me moll për shembull, moll diçka tjetër, po patjetër. Një apple tart i mirë ose një passion fruit tart, një diçka që të jetë pak më eksotike. Më eksotike po. Në një hotel veri të Italisë, pyes menaxherën, edhe i them cilët janë klientët tuaj kryesor. Kishte shumë italian, por kishte shumë gjerman. Edhe më thot një detaj shumë interesant për gjermanët, që gjermanët i kanë llogaritë ndara shpeshherë dhe gruaja paguan të vetat, burri paguan të vetat. Neve këtu në Shqipëri si të rezulton? Kur ka një çift, një dark, një dating night, kush paguan më së shumti? Përgjithsisht jo, ne akoma paguan kavalieri. Mashkulli, kavalieri. Por ka dhe raste kur dama i bën surprizë, e anticipon pagesën, e paguan përpara dhe pastaj e shfrytëzojnë qoftë restorantin, qoftë hotelin, qoftë. Por faturën nuk e ndajnë ama.
Në përgjithësisht jo. Përgjithësisht jo, jam shumë i lumtur sepse un kam jetuar në Rom dhe atje ndajnë edhe kafen e mëngjesit dhe mua shpesh herë më detyrohesha kur vinin bashkëshortë dhe bashkëshorte, merrnin nga një kafe në mëngjes në banak dhe të dy me 50 euro që donin të paguanin të dy të vetën dhe më ndodhte shpesh që i qirasja të dy vetëm për të mos harxhuar të gjithë ato kusurin që kisha në kas. Më zhgënjeve me këtë që më the. Se un kam në kokë napoletanët që ta ofrojnë gjithmonë kafen falas. Në Rom kanë një gjë tjetër që është më problem, ashtu, që kur të ftojnë në ditëlindje, duhet të paguash vetë darkën, duhet ju bësh do dhuratë. Kështu që është një ftesë kështu pak triki. Baba në moshën 23 vjeçare Fation. Nuk është kaq e zakonshme. Burra duket sikur piqen emocionalisht në një moshë tjetër dhe patjetër janë gati për të udhëhequr një raport dhe një familje në mënyrë serioze dhe të angazhuar mbas të 30-tave. Si u gjende baba 23 vjeç, e dëshiruat fëmijën, erdhi, ishte një bekim nga Zoti dhe pastaj e përqafuat idenë ngritjes familjes bashkë me partnerën tënde? Nuk është më shablona e shpreha që pas një mashkulli suksesshëm ka gjithmonë një bashkëshortë shumë ndihmuese, un jam shumë falendërues. Publikisht, pasi bën të gjithë backstage-in e nevojave familjare. Unë jam shumë pak në punët e shtëpisë, sepse merrem me gjëra të tjera. Jam shumë i lumtur me zgjedhjen që kam bërë, po të riktheja kohën mbrapa do ta ribëja, sepse unë mendoj që kur gjen personin e duhur, që ti mendon që mund të kalosh jetën pa probleme të mëdha. Çdo çift ka probleme, normalisht vogla, po nga ato të mëdha nuk kemi, shqyr. Mendoj që kjo ka qenë çelësi i suksesit. Pastaj ne mirë kuptohemi shumë mirë, jemi me origjina të ndryshme, un jam nga Veriu, ajo është nga Jugu. Një miks mendoj i suksesshëm dhe mirë kuptojmë hapësirat e njëri tjetrit, kohën e njëri tjetrit, rregullat dhe jemi shumë mirë, jam shumë i lumtur. Të jesh baba në atë moshë është pak nuk të marrin seriozisht as infermierët kur shkojnë që të presësh të të birë në maternitet, domethënë mendonin që un isha vllai ose dikush tjetër i bashortës. Kam qenë edhe pak i imët në atë moshë dhe isha pak vështirë të merja seriozisht si baba i fëmijës. Çfarë të mësoj të qenit baba në një moshë kaq të re? Në qoftë se deri në atë moshë unë mendoja të punoja për veten, për ëndrat e mia dhe për gjithçka tjetër, realisht e them me bindje të plotë që nga i moment çdo gjë pastaj lidhet se si duhet ta ndërtosh jetën për fëmijët e tu. Do të thonë dhe punon dhe jeton për ato. Patjetër që si kam lënë vetes mangut gjërat më dha, por që qëllimi kryesor është që ato të kenë një jetë të paqë, të mirë, pa probleme të theksuara as ekonomike, as sociale. Keni dy fëmijë apo jo? Kemi dy fëmijë, Dioni dhe Diora, 15 dhe 7 gjysëm. Sa vite histori dashurie? Që 19 vjeç tani, besoj 20 bëjmë këtë vit. Fantastike. Është një mbritje kjo. Po. Ushtofshin djemt që e mendojnë kështu, si ty, familjen, të qenit baba në një moshë sidomos kaq të re kur çunat nuk janë kaq të përgjegjshëm për të udhëhequr një familje. Jeni dhe partner biznesi? Bashortja punon në të njëjtën kompani që un jam, po. Si funksionon kur burri dhe gruaja punojnë në të njëjtin vend pune? Funksionon shumë mirë, shpeshherë kemi mendime dhe ideologji të ndryshme sepse vetë qenia mashkull femër shpesh kanë, un jam pak më tolerant, bashortja është pak më e rrep dhe për këtë i kam dhënë një pozicion pune të tillë, është revizore e pjesës së hotelit. Kështu që është pak më e rre, pak më e prerë. Un jam më social, më i qet dhe punoj mirë. Sekreti një raporti që të mbijetoj dhe të funksionoj 20 vite. Transparencë, dashuri patjetër dhe respekt për njëri tjetrin reciprok. Ishte një bisedë shumë e këndshme për mua sot. Do vitë të takoj në The Crown, edhe do vitë shijoj një nga brançet tuaj dhe e di që e bëni vërtet shumë mirë ritualin e brançit. Kështu që do shihemi shumë shpejt aty. Ne e quajmë brançin e famshëm të Tiranës në The Crown, kështu që ju mirëpresim me shumë kënaqësi. Ishte një kënaqësi shumë e madhe që isha sot me juve, një përgjigje gjithashtu, dhe ju falenderoj sërish dhe ju uroj shumë sukses. Shpresoj të kesh frymëzuar shumë të tjerë në Inspire në podcast. Edhe unë e shpresoj. Faleminderit Fation. Suksese shumë.